katër qershori. Ja të kam pjekë kaj. Jem te Sabrina. Edhe Sabrina njohin këtë kakion. Është një kontribus shumë i madh për Liri. Qinit mi ka puni. Po, a? Që di e i sot 24 qershor. Marina Fortis, Palacak, përstruj me mo dhe shi. Këtë si ti poshtë që tje që regotu rrimën në përshikë. Ka rëzu nga një shtyllë. Dhe në orë vërrimi një sabri kopës. Dhe është një tjerë më orë dhe pse koha nuk është e një dhe rëvetia ka pa dreko të me nderu. Ju përshëndes. Sot me 22 në atuar. Kemi 24 në fshatin Fortis Trahovecit. Kemi orë për t'i dhënë lamtomirën e fundit i shushtarit dhe dëmtarit Sabri Popaj. Sabria ka unë gjatë luftës ditë jemtë. Shëndetin edhe armonin Gjilhafrit, Njipin, bashkëshatarë, masakën e Fortisës. Po njerëzit nuk kanë vërru frimë të ndërojnë këtë njeri që në dhe të shmitarë në hakë për bolë kasapit balkonit se më të një vëshveqit kjerën me pasak në Fortisës. Apa që të anë më të ma po në të duhet po zëti ka të vështë. Familje të I have a diet and then 50.
tonë të jetojnë sot, po dhe atyre që të jetojnë pasme, si një njeri fiski, si atësor, si një njeri perver, si një njeri vetët prot, kujtesën e brezëm të sotëm dhe brezëm të vinë. Nuk ka të shmi, më të mirë se aje ka meritu një barim, dhe dhe më të mirë se jo të jemi fatë, jemi shumë, e ka meritu kogu në derit, në shtrisë Kosovës e ka meritu arkivoni ti kolohë në shaburit të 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 shaburit ja përtoj në angazime dhe përqime dhe sa të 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 edhe pse shi frymë e madhe nuk i ka zon poplin për me nëru sa vrin la po fryna thank you.